Prej gati një muaj, qytetarët janë njohur me denoncimin e Partisë Demokratike se Vangjush Dako është peshku i madh i dosjes 339. Denoncimi i Partisë Demokratike u provua i vërtet kur disa nga përgjimet e dosjes 339 u bën publike me arrestimin për trafik ndërkombëtar droge të bandës së Abdyleve. Shkarkimi i kryebashkiakut të Durrësit duhet të ishte veprimi i parë që duhet të kishte bërë një kryeministër i pakapur nga krimi. Arrestimi duhet të kishte qenë vendimi i tij më një hershëm i një prokurore të pakapur nga qeveria dhe krimi. Vangjush Dako meriton të ndëshkohet me burg për blerjen e votave nëpërmjet bandave dhe për shërbimin me tendera, punë publike dhe favore të tjera për krimin që i siguroi votat.